Në një atmosferë festive dhe krenare, qyteti i Nju Jorkut në Amerikë u mbush me ngjyrat kuqezi për nder të paradës shqiptare që u zhvillua në zemër të Manhattanit. Mijëra shqiptarë nga troja dhe diaspora u mblodhën për të festuar identitetin, historinë dhe kulturën e tyre duke e shndërruar metropolin amerikan në një mozaik shqiptar. Një ndër simbolet më domethënëse të kësaj parade ishte shfaqja gjigante e hartës së Shqipërisë etnike e vendosur në një pankartë të madhe që u mbajt lart nga një grup të rinj shqiptarë. Harta përfshinte të gjitha trevat ku jetojnë shqiptarët autoktonë, nga Prishtina në Ulqin, nga Tetova në Preshevë, nga Shkupi në Janinë, duke dhënë një mesazh uniteti, krenarie dhe kujtese historike. Pjesëmarrësit ishin të veshur me kostume tradicionale, flamuj kombëtar në duar dhe këngë patriotike në sfond, që jehonin mes rrokaqiejve të Manhattanit. Motot si një komb, një gjuhë, një flamur dhe shqiptarë ndër shqiptarë u dëgjuan kudo, ndërsa valltarët e ansambleve kulturore e bënë paradën një spektakël të vërtetë folklori dhe energjie. Organizatorët, të mbështetur nga diaspora shqiptare në SHBA dhe shoqatat kulturore atje, theksuan rëndësinë e ruajtjes së identitetit kombëtar, sidomos në një qytet të madh dhe shumëkulturor si Nju Jorku. Kjo paradë nuk është thjesht një festë, por një akt krenarie dhe kujtese për rrënjët tona. Shqipëria etnike nuk është thjesht një hartë, por një ndjenjë që na bashkon, u shpreh Arlind Gashi, një ndër organizatorët kryesorë. Pjesë e paradës ishin edhe përfaqësues politikë nga trojet shqiptare, artistë të njohur dhe figura publike që dhanë mesazhe bashkimi dhe përparimi për kombin shqiptar. Rrugët e qytetit rezonuan me thirrjet për bashkim dhe me mallin për atdheun. Parada shqiptare në Nju Jork është tashmë një traditë vjetore, por ky vit shënoi një kulm të veçantë me fokusin tek Shqipëria etnike. Ajo tregoi se ndonëse larg nga atdheu, zemra e shqiptarëve rreh fort për tokat amtare dhe kjo zemër rreh edhe në zemër të botës, në mes të Nju Jorkut.